për të shijuar të dielën me ditën e 7 si Magon Channel mas një televizion tjetër. It's going down. Vetëmi lezhian që është këtu, që jam unë, nuk e kanë çu. Ju të planifikimit urban jeni ato që mbillin pemën në qytet, më caktoni ku do jenë pemët? Ato. Jo, jo, jo. Ju lutem, kaloni nga lagja ime se jo pemë, po nuk kam një shkurrë. U zgjuan nga gjumi. Bravo. Si mundet një xhep të jetë bosh dhe megjithatë të ketë diçka? Të ketë brim? Të dielën tjetër në tjetër orë, Petej nuse lalash. Këtu, Nago Shero! Lovina, për ty si person publik, sa e vështirë është të puthesh në publik? Nuk e kisë. Ja. F. I. S. E. Hisha, falë. Hisha ta që fenë, edhe lesha ka metë aty. Ciao, Bruni. Po ti bëjnë. Mizë ka, mizë ka, Bruni. Po një pëtë. Sa po të gjoj zëri? Vërdet? Ah! Unë po pash lisharës me sy, e ti si bom si fmi. Me këte ke bom foton, me mu bom e fjarë kryqin, me legët që do bosh. Shpirti i protestës të shqiptarëve. Ylli Baka! Vajta shkova në piqoc, ta si u këtët i kos, kur të rra me vete pola, aty në nga vete në gola. Nuk po t'jarë në masë mundin, a dhe kërëtin, nështë një dhe kërëtin, a dhe kërëtin, është angli. Mab, bëdi përta. Në brama dhe përshëndetje miljeruar, kemi ardhur në Itali. Po, mu në Itali, mu në mes të Italis, ma di jo vetëm në Itali, po dhe në këshu në Sanremo. Quindi il festival di Sanremo piace anche in Albania, siamo molto molto contenti. Marcella në ka sjedh disa fustanet mrekullueshme dhe këtu në këtë studio do të realizohet një sfilat me modelet e Grace Models dhe fustanet e Geraldina Spodës. Shijojnë sfilatën.